Në Foshkosovë nisi aktiviteti i karvani i vaksinimit ku qytetarët mund të vaksinohen kundër gripit sezonal dhe kundër COVID-19. Ky aktivitet organizohet nga Ministria e Shëndetësisë dhe Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike me mbështetjen e zyres e organizatës botërore të shëndetësisë në Kosovë. Kjo vaksina e gripit japet mbi 6 muaj dhe rekomandohet të personat e moshum, mbi 65, të personat me smundje kronike, të fëmijët, të gratë shtatzane, të punëtorë shëndetësorë. Në më dhënë, kjo është grupi i risku të lartë. Deri sa vaksina kundër COVID-19 bivalente, rekomandohet mbi moshën 12 vjeqare, edhe japet si booster dozë, e thash edhe një herë, si dozë për forcuese. Dhe grupet e rrezikut, përkatësisht ato kategori që duhet vaksinohen kundër gripit sezonal, kanë pas mundësinë që qysh në fund të muajit 8-or dhe në fillim të muajit 9-or të vaksinohen. Pra, deri tash ne kemi numër shumë të mirë të atyre që janë vaksinuar. Qytetarët që erdhen për të vaksinuar, treguan për rëndësinë e vaksinimit. Shumë e shatin të transeshme, me siguri kjo është e mirë për shëndetin tonë. Këto të gripit sezonal, o shumë rëndësishme për mu se i kom do vjetë i kom bo. Por, kishte edhe të atil që nuk patën mundësi ta merrnin vaksinën pasi ishin me grip pavarësisht interesimit. Jo, për shkak se jam me grip. Si të më kalon gripi, kam e marrë këtë vaksinë. Ky aktivitet do të vazhdoj për rreth një muaj në për qytetet të tjera.